Izraeli është në gatishmëri të lartë nga rreziku i një tjetër sulmi iranian. Alarmi vjen nga paralajmërimi nën në komandantin e Gardës Revolucionare Ali Fadavi, i cili tha se përgjigjja ndaj sulmit izraelit të 25 tetorit që vrau katër ushtarë iranian është e sigurt. Sipas tij Irani nuk ka lënë ndonjë sulm pa përgjigje prej më shumë se 40 vitesh. Ndonë se nuk flitet për një datë të sakt, burime nga ushtria izraelite thanë për medet ndërkomtare se presin që kundur përgjigje e Teheranit të, të ndodhë brenda pak ditësh para zjedheve presidenciale në shtetet e bashkuara. Kundur e pritshme do tjetë sulmi i tre Iranian në teritorin izraelit që prej prilit, ndërsa sulmi izraelit i 25 të ishte i pari atyre për masave i kryer nga Izraelin dhe Iranit në 4 dekade e gjysme. Për shkallzimi mund shkaktoj një luft të re të madhe në lindin e mesme kras konflikteve në Gaza dhe Liban. Alarmi vjen teksa ushtria izraelite njoftoi arritjen e të gjitha objektivave të mundshme në luftën e Gazës dhe sulmin kundrejt Hezbollah-t në Liban, edhe se tashmë zgjidhja përfundimtare i mbetet politikës.